Ju përshëndes shikues të nderuar, jemi sërish bashkë në këtë përmbledhje informative të orës 17 këtu në RTS 24. Artistja e madhe shqiptare Vaçezela do të përjetësohet në një murale në ambientet e radio-televizionit shqiptar, pikërisht në vendin ku ajo mori edhe famën që e ndoqi përgjatë gjithë jetës. E gjithë kjo vepër po realizohet nga artisti me famë ndërkombëtare Maximiliano De Basco. Por deri ku kanë ecur punimet për të realizuar këtë murale, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Katerina Kule. Katerina, të përshëndes. Çfarë mund të zbulojmë më shumë rreth kësaj murale që po përjetësohet në muret e Radio Televizionit Shqiptar? Ju përshëndes nga ambientet e Radio Televizionit Shqiptar, nga muralja më e re në kryeqytet, në të cilën mund të themi tashmë se sapo ka përfunduar. Kjo është forma përfundimtare që do të marrë kjo murale, muralja e artistes tonë të madhe shqiptare, Vaçezela. Artisti Argentinas, Maximiliano De Basco, sapo ka përfunduar punën. Kjo është forma që do të ketë tashmë kjo murale, e cila tashmë është përjetësuar në këto mure, në këto ambiente të brëndshme të radio-televizionit shqiptar. Një punë e këti artisti, e cila ka nisur që prej mëngjesit të ditës së djeshme, janë dashur 2 ditë punë në fakt, edhe sa po ka përfunduar, për të përfunduar këtë murale në fakt, artisti Argentinas Maximiliano De Basco ka realizuar më herët edhe murale në shkrimtarit tonë të madh Ismail Kadare vetëm disa ditë më parë në një prej zonave më të njohura të kryeqytetit, si që është zona e stacionit të trenit, e ndërsa më pas ka ardhur kjo murale Vaçezelës, në fakt ai ka mbërritur në Shqipëri për shkak të Mural Fest, i cili këtë vit ka pasur edicionin e 6 dhe në kuadër të festivalit ai ka mbërritur në Shqipëri, ndërsa ka qëndruar disa ditë më tepër vetëm për të realizuar këtë murale, ashtu sikurse e kemi zbuluar edhe në lidhjet e tjera, ka qenë një surprizë nga kuratori i Mural Fest Elidon Halitit dhe drejtuesve të Radio Televizionit Shqiptar së bashku me artistin pra Maximiliano De Basco për të realizuar këtë murale. E shohim që Maximiliano në këto momente do të shënoj edhe emrin e ti, sepse të gjitha detajet tashmë janë kompletuar. Kjo është muralja, kjo është forma e saj përfundimtare. Maximiliano do të shënoj edhe emrin e ti së fundmi, firmën ashtu si që bëhet në gjithë murale, ashtu si kurse bënd gjithë artist. Kjo është durata në fakt që do të kemi në Radio Televizionin Shqiptar, ku gjithë njëri, gjithë iftuar, gjithë qytetar, gjithë njëri që mund vi në Radio Televizionin Shqiptar, pa tjetër do të ketë mundësin që të shoj këtë murale të mrekullueshme të një prej artisteve tona më të mira, të një prej këngëtarëve më të mira, ashtu sikurse ka qenë Vaçezela, ka qenë një ikonë e muzikës shqiptare, ajo ka qenë disa herë fituese edhe e festivalit në Radio Televizionin Shqiptar. Maximiliano, në fakt nuk është era e parë që vjen në Shqipëri, ai më herët unë thash, ai ka realizuar edhe muralen e një prej yjeve botror të futbollit, sikurse është Lionel Messi. Këtë vit ka ardhur sërish, teksa ka premtuar që Maximiliano do të vi sërish në Shqipëri për të realizuar ndoshta në të ardhmen edhe një murale për një shkrimtar tjetër të madh, sikurse është Dritro Agolli. Ai është i njohur në të gjithë botën për artin e tij, për muralet e tij të cilat janë të famshme në të gjithë botën, ka realizuar po ashtu edhe në shtete të tjera murale shumë të bukura që kanë bërë jehon, ashtu sikurse kanë bërë jehon edhe këto murale në Shqipëri në fakt. Kanë marrë vëmendjen e mbar mediave ndërkombëtare, jo vetëm atyre shqiptare, ka marrë vëmendjen e revistave ndërkombëtare, sepse është i njohur pa diskutim për artin e tij, për këto punë të mrekullueshme që ai realizon, ashtu sikurse është edhe kjo murale për artistën tonë të madhe Vaçezela. Në pjesën e stacionit të trenit ai ka bërë muralen për Ismail Kadare, pa diskutim edhe ajo një murale që ka marrë një vëmendje goxha të madhe. Mural Fest në fakt këtë vit ka pasur edicionin e tij të 6, ka pasur artist të ndryshëm dhe shumë të njohur ndërkombëtar, të cilët kanë krijuar edhe ata murale shumë të bukura në zona të ndryshme të kryeqytetit, teksa njërisht shumë e bukur këtë vit ka qenë edhe sepse pjesa më e madhe e artisteve, pra rreth 80% mund të themi e tyre kanë qenë femra, duket se femrat kanë qenë dominuese në këtë sezon dhe pa diskutim në temën inteligjencë artificiale kanë realizuar murale të ndryshme në këtë temë me motive balkanike, me motive
me thurje, me qëndisje, pra ka pasur punime shumë të bukura, janë zbukuruar muret e kryeqytetit edhe këtë vit, e kësa muralja më e re në kryeqytet është pikërisht kjo paskrave të mi në ambientet e radio-televizionit shqiptar. Do tjetë pa diskutim një, do tjetë një kujtim shumë i bukur, sepse Vaçezela pa diskutim që është një prej artisteve më të mira, ka që një prej këngëtareve më në zë, më të dëgjuara, e dashur pa diskutim për zërin e saj edhe për këngët e bukura, kështu që do tjetë tashmë edhe do tashojnë të gjithë në këto ambjente të radio-televizionit shqiptar. Është një foto në fakt që Massimiliano mes disa të tjerave ka përzgjedhur për të realizuar, e në fakt ka përzgjedhur këtë që ne po shohim tani. Dhe në fakt, Katerina, është vërtet originale të rësisht të kësa e shojmë Vaçezelën të përjetësuar në këtë murale dhe është imazhi besoj më i dashur për publikun shqiptar, por edhe gjetja në fakt e ideatorve është vërtet interesante, pasi në fakt të kësa do të shohin të gjithë ata që kalojnë pra në radio-televizionin shqiptar imazhin e Vaçezelës, është edhe një kujtes për gjithçka që gjendet brënda mureve të radio-televizionit shqiptar në arkivat e ti, ku Vaçezela ka qenë një artiste me një pjesëmarrje vërtet të gjerë në festivale, por edhe koncerte të shumta që janë realizuar për gjatë viteve ku ajo zhvilloi edhe karrierën e saj. Pa diskutim, unë e thash, Vaçezela vlerësohet për gjithë kontributin e saj në muzikë, për zërin e saj. Ajo ka qenë disa herë fituese në festivalin e këngës në radio-televizionin shqiptar. Kështu që pa diskutim është një ndër emrat më të mëdhenj në muzikë që ne kemi pasur, edhe në fakt këngët e saj vazhdojnë të dëgjohen. Këtë ditë në fakt ka qenë një detaj shumë i bukur, sepse ndërkohë që kjo murale krijohej dje dhe sot, me anë të postimeve që njerëz të ndryshëm realizonin për të, edhe muzika e saj ka shumë pjesë, kështu që muzika e saj vazhdon të dëgjohet edhe pa diskutim besoj se do të dëgjohet gjithmonë. E vërtet, Katerina, ne e pam drejt për drejt edhe momentin e fundit, e kësa artisti hodhi edhe firmën e emrin e ti për realizimin e kësaj vepre, është vërtet emocionuese dhe besoj që është fat që radio-televizioni shqiptar tashmë mban një murale me figurën e këngëtares Vaçezela. Katerina, të falenderoj për gjitha këto informacione. Faleminderit ju. Mirë, ka përfunduar kështu pra edhe muralja dedikuar Vaçezelës në ambientet e radio-televizionit shqiptar.